pyetje për 1 milion dollar, me cilën vaksin do të nisë vaksinimin e popullsisë tek ne dhe kur? Me atë që do hyjë në shtet e para. Kur do të arrin vaksinat kineze dhe donacionin nga Serbia? Është brenjë vërtet e madhe, unë ju thash edhe më parë, unë për vete i pres çdo moment vaksinën që të vinë. A duhet të dyshojmë në cilësinë e vaksinave? Nuk duhet të vohet në dyshim realisht asnjëra nga vaksinat të cilët deri më tani janë prodhuar. Kur është bërë aplikimi në sistemin COVAX dhe kur pritet furnizimi i 800.000 vaksinave? Ajo është një procedurë, e cila prej anës tonë nuk është vonuar asnjë moment. Nuk kemi vonesë në aplikim. Kush duhet të mbajë përgjegjësi që nuk u nis vaksinimi i premtuar më herët? Dita e djeshme është ditë që duhet të kërkojmë falje për shkak të problemeve të cilat ndodhin si problem teknik. Po, për shkak të sensibilitetit dhe nevojës dhe dëshirës së madhe të qytetarëve, u hiperbolizuan. Cila është kostoja për vonesën e vaksinimit të popullsisë tek ne? Për këto dhe shumë çështje tjera, përgjigjet më të hollësishme jep zëvendës ministri i Shëndetësisë Ilir Rasani. Na ndiqni.